Jemi rikthyer sërish në këtë transmetim të Drejtë për Drejtë, fokusi tashmë tek Kosova, tek ministri Ali i mbajtur ditën e djeshme në kryeqytet, ku e pranishme ka qenë edhe zëvendës kryeministra e Kosovës Zonja Gërvalla, e cila në deklaratën përpara gazetarëve në vendin ton ka kërkuar që Edi Rama të heshtë në mënyrë lidhur me atë çfarë është deklaruar për kontrollin nga kfori i territorit në veriun e Kosovës. Ne Xhmendin Spahiu në një lidhje të Drejtë për Drejtë me mua, i cili është pedagog i shkencave politike në Prishtinë dhe analistin Ben Andoni. Faleminderit. Kënaqësi të kemi në këtë lidhje të Drejtë për Drejtë. Përshëndetje. Përshëndetje. Profesor, do ta nisim me ju. Profesor Spahiu, sa i takon asaj çfarë ka deklaruar Zonja Gërvalla në gjatë konferencës së saj në kryeqytet, ku ka kërkuar Rama të flasë më pak, ndërkohë që i ka cilësuar të pamaturat deklaratat e tij sa i takon kontrollit nga ana e KFOR të veriut të Kosovës. Përse këto deklarata pikërisht në kryeqytet? Po sepse deklaratat janë vërtet të pamatura, edhe që i bëjnë dëm Kosovës. Do të thonë që tregojnë një disponim negativ të Shqipërisë kashi procesin në Kosovë, në ndërkohë që jo vetëm kosovarët, por gjithë bota pret që Shqipëria të jetë krah i Kosovës, të jetë këtë një qëndrim vëllazëror, dhe jo një qëndrim që është në sinkron me qëndrimin e Beogradit lidhur me Kosovën. Do të thonë KFOR ka mandatin e vet në gjithë Kosovën, edhe ky nuk ka vetëm në veri, edhe ai mandat është i përshkruar, edhe shumë vendet e botës po kërkojnë që të shtohet prania e KFOR-it, por jo marrja e kontrollit nga ana kontrollit politik nga ana e KFOR-it në veri të Kosovës, siç kërkon Vučić, edhe siç e përsërit të njëjtën fjali, vetëm me renditje të fjalëve pak më ndryshe. KFOR-i të marrë nën kontroll situatën në veri, apo situatën në veri të marrë nën kontroll KFOR-i. Ky është dallimi mes deklaratës së presidentit Vučić dhe kryeministit Rama. Prandaj ky është një gjë që sigurisht që dëmton interesat e Kosovës dhe që paktën në sy të botës tregon që shteti shqiptar nuk qëndron në krahët Kosovës, por është një aliat i Beogradit për problemin e Kosovës, dhe këtë nuk duhet ta bëjë kryeministri i Shqipërisë. Që është e vërteta, kryeministri i Shqipërisë her pas here del edhe me deklarata që në përkrahje të Kosovës, por ky konfuzion sigurisht që gjithmonë fjalët negative përshojnë më rëndë se sa ato pozitive. E qartë, ndërkohë nuk ka dialog, ka theksuar tjetër. Zoti Andoni, Zonja Gërvalla gjatë fjalës së saj me Serbin, nëse ndaj saj nuk ka sanksione. Çfarë do të thotë një gjë e tillë, për sa kohë që deklaratat e shumta janë bërë pas sulmit terrorist të ndodhur pak javë më parë në veriun e Kosovës dhe më njëherë pas saj kanë qenë të shumta deklaratat e bëra nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian pikërisht për të dënuar edhe për përgjegjësit e këtij sulmi terrorist. Por sërish vjen Zonja Gërvalla që të mos pranoj dialogun me Serbinë në një kohë kur është diskutuar me analistë të shumta apo edhe me zyrtar të Kosovës se i takon mundësisë së uljes në një tryezë të përbashkët dialogu me Vučić. Po, deklarata e Zonjës Gërvalla atje duke që ishte jo e zakonshme një vënd të zakonshme si që ishte Shqipëria, sepse Shqipëria ju e dini po përgatitet për samitin. Por në thelb ka një gjë logjike që Zotis pe ju e shpjegoj shumë mirë, si që zakonisht e një jashtë zakonisht mirë Kosovën, që Shqipëria shumër vepron si vëndi bashkimit e Europian përse i përket Kosovës, kur ne jemi në pjesën e integrimit, por nuk kemi akoma një vënd me fuqit plota brënda kupolës e bashkimit e Europian. Dhe kjo shqetësimi shumë i madhë në Kosovë, që Shqipëria duhet cilët disa erë dhe duhet tjetë në shërbim të Kosovës. Por se ka një problem tjetër dhe përsëri në Xhmendini unë nisi që ta thosht dhe unë besoj që do e shtjellonte, kur flitet për veriun e Kosovës, në qofë se merë atribute më shumë KFOR-i, me gjithë se KFOR-i ka atribute të jashtëzakonshme, mos harroni që me rezolutën 1224, serbëve u lejohet, pa çka se KFOR-i ja u ka bërë të qartë që ata kanë forcën, logistikën, peshën dhe maturin që të asigurojnë mbrojtjen e teritorit të Kosovës, të personelit serb
në veri. Dhe prandaj, realisht, Kosovën e ka prekur shumë fjale e Zotit Rama, për arsyen e vetme që i ka oscilacione shumë të mdhaja në qëndrimet e veta, dhe shikon disa erë në formë spektakulare. Dhe kjo është problemi që me të drejt nga Kosova dhe nga burimet të ndryshme që po mundojnë të shikojnë dialogun me shumë kujdes, i thonë që të matet dhe të jetë shumë i kujdeshëm. Por se Zoti Rama duke dashur që të jetë protagonist dhe në këtë moment që nuk ka vend për protagonizëm, sepse duke të hapur agresioni serb, ai ka bërë pikërisht këtë. Pastaj pjesa tjetër e mbështetjes së Shqipërisë as nuk diskutohet, vetëm dhe këtu ka një problem të madh dhe unë do doja të dëgjoja shumë zotin Spajiu për qëndrimin në Kosovë. Çuditërisht, dhe në një rast të tillë, kur agresioni serb është kaq i hapur, sepse me gjithë justifikimet, më shumë justifikimet e kanë akuzuar Serbin me gojën e saj, politika shqiptare ka qenë e ndarë. Ju e keni parë, opozita ka përgatitur, ka sjellë në parlament dy mendime për rezolutën, gjithashtu është kërkuar interpelancë me Zotin Rama, po Zotin Rama nuk ka qenë, dhe po ka qenë ndarë, ka qenë edhe në Kosovë përsa i përket rezolutës që do dali në datën 12 në Mosgaboj. Ky është shqetësimi i madh. Dhe përpara një realiteti kaq të rëndë, siç ishte ai 24 shtatorit, politika shqiptare është kaq e pamatur. Dhe prandaj duhet ta dëgjoja me kujdes zotin Spahiu, si studiues i shkencave politike, pse ndodh kjo lloj logjike në politikën shqiptare. Është pamaturi, apo duket që më vjen keq të them, tentakulat e politikës serbe janë të futur nga do në botën shqiptare? Përgjigjen, edhe vetë përgjigjen, ben, dhe më dhënë, është një mungesë e madhe patriotizmit. Dhe më dhënë, besoj në Evropë, nacionalizmi shqiptare dhe nacionalizmi kosovarë, si durqun, dhe në një anë, dhe nacionalizmi sërb në anën tjetër, paraqesin dy ekstremet e nacionalizmit evropian. Nacionalizmi është ushqim për kombin, po ai kur është i tepruar, është i dëmshëm për kombin, dhe kur është i munguar, është i dëmshëm për kombin. Po ashtu, sikur se njeriu që kur ushqet shumë bëhet obez, trashët, dhe kur nuk ushqet, është po ashtu i përshëndetshëm, kur nuk ka ushqim mjaftueshëm. Dhe ata që nacionalizmin e kanë ushqim të pamjaftueshëm janë shqiptarët, domthonë Kosova sidomos. Edhe po edhe Shqipëria, po në Kosovë, edhe pse ne duket të parë duket se ka më shumë nacionalizëm se sa në Shqipëri, më shumë patriotizëm, në fakt ka më pak se sa në Shqipëri. E në ndërkohë që nacionalizmi serb është më i theksuari në Evropë. Nuk nga të gjithë vendet evropiane që unë jo, që i kam shëtitur, po thuj se dhe gjitha, nuk kam parë një sistem edukativ, qoftë përmes nivellit arsimor, qoftë përmes kishës, ose edukimit familjar, që kanë një nacionalizëm më të fortë se sa tek serbë. Kështu që jemi impliksur në këtë region dy nacionalizmat, njëri shumë i dobët dhe tjetëri shumë i fortë. Edhe e natyrshëm që duke qenë nacionalizmi i dopt, në më dhënë në Kosovë dhe në Shqipëri, tentakulat e rjetëve të agenturore, të uja, e kanë të kolajshme punën e tyre, e kanë livadhë, si të them, që të livadhisi në për institucione dhe në për edhe në anën tjetër, edhe një faktor që përmendë po ashtu, është nivelli artësimor. Në Shqipëri lexohet pak, po në Kosovë lexohet akoma më pak. Kyçë Shqipëria mund të jetë vendi i fundit në Evropë, po mos ishte Kosova për lexim librash, po Kosova është tepër më keq se sa Shqipëria në këtë drejtim. Në Kosovë shumë më pak lexohet se sa që lexohet në Shqipëri. Dhe duke qenë një popullat e parsimuar, ajo prodhon një klasë politike të parsimuar, sepse njerëzit zgjedhin atë që punon, që mendon me frekuencën e tyre, që është i njëjtit nivel mental, kulturor e tjerë.
ajo përfaqëson, domethënë dhe ne në këtë drejtim, domethënë kemi të gjitha këto elemente të cilat janë të si të them mjaftueshme që të tentakulat e Serbisë domethënë të jenë të pranishme në mediat kosovare, sidomos për shembull viteve të fundit është Serbia ka deportuar shumë fuqishëm dhe gjë që duket e pa si të them e pa imagjinueshme të deportosh tërzan në media shqiptare edhe nuk duket pak e çuditshme për shkakun se atje mbi të bëmat e serbëve njerëzve ju kanë folur gjyshje, stërgjyshje e tjerë, dhe më thonë një gjë që ka ndodhur para 100 vitesh, por se këtu është e freskët në Kosovë, dhe më thonë nuk kanë kaluar as 25 vite që kur dhuna terori sërbë ka qenë pranishëm në Kosovë, dhe e mi gjithat, dhe më thonë, Serbia futët në mediat kosovare edhe bën kërdin duke e qakurduar duke i orientuar gabimisht duhet të përmend vetëm një rast. Në ditën kur ndodhi sulmi terrorist, dhe sa unë përjapja intervista në për mediat të rajonit, përfshirë dhe mediat të Shqipërisë, dhe ku vazhdimisht toja sulmi agresionit Serbisë me sulmi terrorist e tjere tjere, mediat të Kosovare këte qunin vetëm incident. Dhe vetëm kur mediat të Shqipërisë filluan të qunin si sulmi terrorist dhe ato pas intervista të shumë të në disa media, tek atëherë dhe të tjerë, natyrisht dhe mësafirë të tjerë të medjave të Shqipërisë, tek atëherë mediat kosovare filluan të përmendin këtë term si sulm terrorist, për ndryshë që quajnë një incident. Kjo të tregon shumë qka. Jo, edhe diçka doja të ndaja me Zotin Spahiu. Ka diçka shumë interesante përse i përket revizionimit historisë që kanë bërë shqiptarët. Më bën çudi që në Kosovë ka vetëm pak njerëz si Zoti Spahiu që njohin shumë mirë qoftë pjesën e kolaboracionizmit, po dhe pjesën e tyre që kanë ndihmuar nacionalizmit ose nacionalizmin e pastër shqiptar. Ndërkohë që Zoti Spahiu e di shumë mirë që në lidhjen e Prizrenit shqiptarët kanë qenë të ndarë, domethënë kanë qenë një pjesë e madhe për autonomi dhe ka qenë një pjesë jo shumë e madhe për pavarësi. Ndërko pjesa më e madhe këtyre tani më pas kanë ngelur në bejte dhe gjithë përmendën sikur janë në patriot. Më duket që ka ardhur momenti dhe këtë duhet të ndaje me Zotin Spahiu që ne duhet të revizionojmë realisht një histori të përbashkët. Në qoftë se nuk ja themi njëri tjetrit historinë e vërtet, ne do vazhdojmë të rëshkasim në gjërat të cilat më shumë ne i shkruajnë të huajt, shumë ka një vështrim interesant të Natalie Clare për nacionalizmin ton, por shikoj në pjesën e tanishme, më shumë nacionalizmi është të themi, është pjesë ku një masë madhe njerëzve duan të tregojnë pedigrin shqiptare, se sa realisht atë që neve na dhëm për Kosovën, ose që duan për Kosovën, dhe më duket se neve në këtë moment që po flasim më shumë për dëmtojmë Kosovën dhe kjo duket tashmë që Zotit Kurti duen realisht mendim i sakt se ç'duhet bëjë në të ardhmen, sepse mbaroja fati që të akuzosh agresionin, serbët të akuzuan veten dhe është ka qenë një fat shumë i madh që serbët u shkarkuan me budallallikun e tyre, por ky rrezik nuk ka kaluar. Tashmë neve duhet fitojmë pikët. Dhe këtu doja prapë ndihmën e Zotit Spahiu. Nuk po i duket që Kosova po flet pak mbi dafina dhe po ndihet e sigurt tashmë që u fut faktori ndërkombëtar dhe faktori ndërkombëtar i tregoi po ne jemi me ju. Pa çka retorikës disa herë jo shumë të pranueshme të Zotit Kurti dhe të zonjës Gërvalla. Po, është shumë e vërtetë kjo që thua. Tani Kosovë është e dehur me një sukses në një epizod dhe po harron që seriali vazhdon, po harron që Serbia gjithsesi nuk do ta pajtohet me këtë turp, do më thonë që ushtarët e saj ndiqen dhe ikin në malin për pjet, do më thonë si që kemi parë në ato
në ato skena, dhe do të përpiqet që ta rikuperoj këtë gjë. Ndoshta ajo do të futet në gabime akoma më të thella, por që do të përpiqet ta rikuperoj këtë, do të përpiqet. Nëse më pyet se çfarë mendoj, se çfarë mund të jetë një aksion i radhës, unë mendoj që ajo çfarë do të përpiqet tani Serbia ta bëjë në Kosovë është që të tregoj që këtu e ka probleme, nuk ka probleme vetëm në ju. Ka në veri, po ka edhe në ju. Do të përpiqet ta krijoj një organizatë shqiptare, qoftë me serb ose të përzier me shqiptar, qoftë edhe nga Shqipëria, e cila do të futet në një amblemën e një organizate panshqiptare, që do të kërkoj që Kosova të jetë Shqipëri. Edhe parola, dhe më thënë slogani, Kosova është Shqipëri, i shkon për shtatë, dhe më thënë kësaj gjendje, sepse është në fakt në mohim e eksistencës së shtetit Kosovës. Të thuash në këto moment, se Kosova është Shqipëri, është po thuaj një lloj sikur të thuash që Kosova është Serbi. Sepse në esencë është mohimi i shtetit Kosovës. Jo të thuash Kosova Shqipëri nuk e mohon të qenë në të e etnisë shqiptare në Kosovë që përbën shumicën absolute e tje ma, ndoshta më të përgjindja dhe më të madhe sa në vetë Shqipërinë. Por thjet tani ky është shteti i Kosovës, edhe Shqipëria zyrtarisht asnjëherë nuk ka shprehur, nuk ka thënë aspirat që dua ta okupoj shtetin e Kosovës, ose ta marrë dhe dua ta krijoj Shqipërinë e madhe, si që e krijuan atëherë nacionalistët shqiptar gjatë luftës së dytë botërore. Domthonë, Shqipëria është, edhe patriotët shqiptar janë të kënaqur që Kosova ekziston si shtet i pavarur. Unë besoj që shumica e shqiptarën, të gjitha ata që janë patriot janë të kënaqur me këtë fat. Dhe ta luftosh tani shtetin e Kosovës, në ndërkohë kur ai është në rrezik, kjo bën që ta dëmtosh atë. Pastaj nëse shteti i Kosovës është bëhet, atëherë kush do ta marr Kosovën? Shqipëria apo Serbia? E merr ai që është më i zoti, jo ai që i takon natyrshëm. Sepse shumë gjëra në botë nuk funksionojnë me atë çfarë është e drejtë apo çfarë është më e natyrshme. Po ai që është më i fuqishëm, ai e grabit tjetër. Dhe prandaj është një gjë tepër armisore të hedhen slogane të tilla siç është shoh, madje në Kosovë shumicën se në Shqipëri pak kanë mund ta shohësh të thotë Kosova është Shqipëri e tjerë. Dhe unë besoj që Serbia është në përpjekje që të organizojë një grup të tillë, ta sulmoj Kforin, ta sulmoj ndo një fshat sërb në brendit Kosovës, dhe më thonë, edhe në sakrifikoj, sepse Serbia është vazhdimisht e gatshme të bëjë, ka bërë në pej, para se të fillon të lufta, dhe mund ku 6 rinjë sërb, adoleshent janë vërarë nga forcët sërbe, për t'ju lën fajnë shqiptarëve. Dhe këtë mund të bëjnë sërish, tani, edhe kjo do t'ishtë një goditje shumë e madhe për shtetin e Kosovës, natyrisht, nëse ky grup ose ky organizat nuk do të zihej ose nuk do të, domethënë, dështonte siç dështoi sulmi në veri. Nëse edhe kjo përpjekje e Serbisë do të dështoi, sigurisht që Kosova do të jetë në një avantazh tepër të madh. Por çfarë nëse ta zëm ata rrinë që të vrasin ushtar të Kforit, vrinë që të vrasin fshatar serb tu në jug të Kosovës, do të pafuqishëm, do një plak, do një plak, mjafton, për thënë se ja se qëfar kriminalisht janë shqiptarët. Edhe ne nëse nuk e zbulojmë organizatën, nëse se dim, sigurisht që kjo do tjetë një sulm shumë i madh ndaj shtetit të Kosovës dhe një dam shumë i madh që unë jam i bindur se Serbia po përpiqet të organizojë. E qarë, zoti Spaju, zoti Andoni, po. Po. Me këtë, ajo do të neutralizon të gjithë presionin që tani kanë nga bota përëndimore për agresionin e dështuar në veri të Kosovës. Do të kërkoj vetëm pak minuta ndjes një hapësirë shkultë publicitare, do të rikthehemi pas pak me këtë sulm që po paralajmërohet sot. Publicitet. Jemi rikthyer në këtë transmetim të drejtë për drejtë, vijojmë me zotin Edhmetin Spaju dhe me zotin Ben Andoni. Dua të pyes zotin Spaju sa i takon edhe jos, kthyer nga ana e zotit Vučić për ekstradimin e Rajdo Čić. Shkaku
ne nuk e njohim Kosovën. E natyrshme, domthonë se Serbia nuk e njeh Kosovën, s'ka se si t'ia dorëzoi një qytetar të saj, një entiteti që për të nuk ekziston. Aq më tepër që ai ka vepruar në urdhrat e presidentit Vučić. Shikoni aktë akuzën e cilë është ngritur Radu Qiqit për kontrabandim armësh nga Bosnia-Hercegovina. Edhe kjo është akuza e rremës, sepse armët nuk i ka marrë nga Bosnia-Hercegovina, armët i ka marrë nga kazermat serbe. Në më thonë, janë nuk është që i ka kontrabanduar, e në fakt janë një dhënë. Që do të ishte, në më thonë, ai ka rrezik që Radu Qiqit jetë i vrarë, ose të vritet, dhe më hënë, në mënyrë që të heshten shumë të vërteta, në rrasë sa e shfash në një paknasi, por nuk ka asë një mundësi që e të dërzohet në Kosovë. Dhe ke funet nëse do të dëtyrohet Serbia që ta dërzoj nga ndo një fuqi, dhe më hënë, nga fuqi të mdo, nëse do të vendosët me një presiona që i malë, ajo do të avret në moment, para se ato të dërzojsh. Do të ta gjej mënyrën se si do ta bëj. Student Doni, a ndani ti ndër këndvështrim sigurisht se zoti Spajoj që më mirë i vdekur se sa ekstradimi drejt Kosovës aty ku mund të referoj të vërteta, zoti Rajdo Qiq? A mund të jetë ky një skenar? Jo, patjetër me masën e përgjegjësisë që mori Radoj Qiq me vete, e para prishin në thonjza gjithë karrierën e vetë politike, po prishi dhe gjithë shka tjetër në duke, pa shka se i ka aqë biznese, sa këto nuk i bëjnë për shtypje, dhe marja për sipër e të gjithë peshës në arkesës, pa shka se është jashtë zakonisht që sharake, tashmë është gjithë shka duket si e qepur me petë bardhë, realisht ka të reguar që faktin ku gjendet mardhënja ndërmjet Serbisë e Kosovës. Do jetë një mardhënje ngrirë dhe mjaftojnë incidente në duke të tila, si që është të themi incidenti i gjykimit të Radojqit, që ti të kuptosh që sa largë janë palët në dialogun në Kosovë-Serbi. Nuk respektojnë institucionet e njëra tjetërës, ndërko Serbia ka rritur deri në paradokse shumë të mëdha. Ngarkoi Bosnjën për pjesën e armatimit, ndërsa disa orë më përpara Vučić ka thënë e ka ndruar pjesën e deklaratës tij, ka thënë që armët janë gjetur në Kroaci dhe në Serbi. Tash si ka futur edhe Kroacinë në pjesë. Me pak fjalë, po mendoj që kjo na ka dhënë një pamje më të plotë të asaj që të paktën zyrtarët ndërkombëtar mundojnë që ta fashisin me takimet e shumta, me pjesën e dialogut, me marrëveshjen e orit, aneksit të cilës tashmë është jashtëzakonisht i vështirë për të zbatuar. Dhe të paktën gjykimi ndaj Radojčić, jashtë quajtur gjykim na tregoi realisht fytyrën e Serbisë dhe nga ana tjetër mënyrën se si Serbia i respekton institucionet e Kosovës. Mbajtja e përgjegjësisë për sulmin e disa javë më parë aktin terrorist në veriun e Kosovës. E ndërkohë që Kosova, zoti Spajoj, zyrtarët e saj kanë kërkuar sankcione ndaj Serbisë. Në këtë moment, deri në këtë moment, kemi mbetur vetëm në kuadrin e deklaratave të paktën nga ana e ndërkombëtarëve. Pse ky qëndrim? Po, e natyrshme që Kosova do të kërkoj sankcione ndaj Serbisë. Do të kërkoj nga miqtë e vetë, kur ti e sulmuar, sigurisht do të kërkosh nga miket e tua që ta sankcionojnë sulmusin, që të paktën mos i flasin sulmusës ose sulmusit, që të distancohen nga ai, domthonë. Gjë, kjo natyrshme nga ana e Kosovës, por a do ta bëjnë këtë miqtë e Kosovës të gjë? Kjo është një tjetër çështje. Unë besoj që nuk do ta bëjnë. Nuk do ta bëjnë sepse to thjesht janë duke nxitur Serbinë që ta bëjë edhe një sulm të dytë, edhe një të tretë, domethënë që të në mënyrë që në fund të qërojnë hesapet me të. Kjo, unë jam i bindur që në derisa është lufta në Ukrajinë, derisa Rusia do të me brek në përkëmbë me luftën në Ukrajinë, Perëndimi do të përpiqet që me dhunë ta
ta fus Serbin në gjirin e vetë, në orbitën e vetë, sepse përshjet me, në mënyrë pajësore me diplomaci këtë nuk për arrinë. Më në kaluan sa vite, gati që kur filloj luftën në Ukrajinë, një vetë gjysë më më tepër, Serbia nuk po vendosë sankcionet dhe Rusisë, nuk po shqitet nga politika e saj, dhe besoj që kjo do të bëj që në një mënyrë që edhe vetë deklaratat e deritashme që ishin bashkimit evropian, shtetet bashkurat, ku denonin qeverinë e Kosovës në mënyrë të pafajshme, shërbenin si nxitje për Serbinë. Ky aksion sigurisht që ndodhi në veri të Kosovës ulme me terroristët atje ka qenë motivuar nga një situatë të tillë ku të gjithë dënonin qeverinë e Kosovës dhe kjo gjë do të vazhdojë edhe më tutje edhe prandaj po pres që të ketë edhe sulme të tjera edhe në fund unë besoj që epilogu i fundi i serialit do të jetë që NATO do të intervenojë në Beograd. Domthonë kjo do të jetë fundi edhe vendosja e paqes përfundimtare në rajon sepse në të kundërt, ne po shohim që gjithandej në vend që të tërhiqet Serbia nga këto qëndrime, tash ai po akuzon edhe Kroacinë, domethënë po një herë Bosnjën, tash Kroacinë, problemet me Maltezinë, Maqedoninë, me domethënë tash hë për hë i vetmi vend me të cilin në rajon, me të cilin Serbia nuk ka probleme është Shqipëria. Me të gjitha vendet të tjera vazhdon të ketë më skenare, zoti Spahiu, do t'i kushtoni shumë Kosovës. Së pari ajo që thaat ju, se po përgatitet të Serbia për një sulm të dytë apo të tretë, dhe mos vënja e sankcioneve nga ana e aleatëve apo e miqve të Kosovës, i kushtoj në vetë shtetit Kosovës? Pa tjetër, shiko dhe vetë kjo aksioni, sulmi terrorist që ndodhi me 24 shtatorë, të cire ne me po kremtojmë me shumë eufori, i ka kushtuar Kosovës, është një polici vrarë, është një jetë njeriu më pak, dhe aksionet e tjera nuk e dim se sa do t'i kushtojnë Kosovës. Mund t'i kushtojnë me jetra njerëzësh, me dëmë të mëdha materiale, por ne jemi në këti situatë, më dhe ne nuk mund të nuk mund të zhvendosim fqinë, nuk mund të themi tani në vend Serbisë duam të kemë Suedinë fqinë, natërish do të ishte shumë me mirë, këtë gjë, por tani kështu në ka bërë natyra, kemë këta fqinë, duhet të regulojmë këto probleme, me sa është mundur përpjekjet diplomatike dhe duhet të vazhdojnë, dhe ju pytët në fillim të emisionit vendonin që qëfar me ndonë për këtë, qëfar ka thëtë për dialogun, por kjo Donika Gërvalla, por une nuk mendoj ashtu. Dialogu duhet të vazhdoj. Kosova duhet jetë gjithmonë e gatshme për dialog. Edhe në këto kushte që është sot me një jetë të humbur? Edhe në këto kushte, sepse çdo luft duhet të përfundojë në tavolinën e bisedimeve. Kështu që Kosova si vend i vogël gjithmonë duhet të ketë dorën e pajtimit të shtrirë. Gjithmonë do duhet të përpichet që të bëj pachen. Por, njëkosisht duhet përgatitet për luft, sepse, shiko, tragedia, kjo e 24 shtatorit, u vra një policë, si kur mos tishin Suqel, vetë polici që sakrifikoj jetën e ti, a i në fakt me jetën e ti shpëtoj jetën e qindra policëve, një copë të teritorit të vendit të vetë, a i sakrifikoj, mos tishtë një reagima që shpejt i policinë sigurisht që kryngritja do tishtë zgjeruar, mira kryngritës do tishin involvuar, korit do të futej në mes, pastaj veriu do tishtë ndoshta i humbur, për gjithë një në ndërkohë që qindra policinë do tishin zënë robës, do tishin vrarë, tjera. Por një përgatitje e mirë e bërë që kjo të rezultoj me fitore, por edhe me sakrifik. Dhe në episodet e ardhshme, po që e kushtimisht, të këti seriali, Kosova do duhet përpiqet që ketë sa më përgatitur, të ketë sa më pak viktima, në mënyrë që të ketë sa më pak humbje,
dhe të asiguroj fitoren më në fund, sepse lufta një dit do të përfundoj. Edhe një dit Serbia do të njëfë Kosovën, po është mirë që të mos ketë dëmëm të mëllatë, mos ketë humbje jetë njëzisht. Dhe tjetë e përgatitur për çdo skenar, ajo që folën pak më sipër. E qarë, ndërko, Zoti Andoni, këtë deklaratë fundit të Zoti Sfaiu, do duja një koment nga ana juaj, Kosova të përgatitet për luftë. Jo, nuk besoj që Zoti Sfaiu tha ashtu, po Zoti Sfaiu si njohës shumë i thelli Kosovës, ka thënë esencen që Kosova nga pjesa e shtetë formimit, që ka lidhje me paqen, tashmë duhet përgatitet për konceptin e luftës, që është duhet përgatitet me çdo lloj gjendje, edhe unë personalisht e kam shkruar këto ditë që na presin incidentet më të komplikuara në Kosovë. Ky është agresion, do ndodhin incidente dhe gjëra, për arsye në vetme që serbët i duhet të rikuperojnë imazhin e tyre. Shumë interesante që thotë Zoti Sfaiu me hyrjen e NATO-s në Beograd, unë mendoj ndryshe që bashkohem me Zotin Sfaiu në këtë që do ketë një lloj rreshtje të Serbisë, nuk besoj që do ketë enturazh të tillë mbas Zotit Vučić që ka pushtet të jashtëzakonshëm në Serbi, po gjithçka është e varur nga lufta në Ukrainë. Në mënyrën se si do përfundoj lufta, si do mbarojnë konjunkturat, ashtu do jetë edhe gjendja ndaj Serbisë, sepse ka një shqetësim shumë të madh. Qoftë se keni parë Zoti Stoltenberg akoma nuk ka mbajtur një qëndrim të ashpër ndaj Serbisë. Po dhe shikoni, Bashkimi Evropian s'ka mbajtur ende një qëndrim të ashpër, përveç individve të ndryshëm, sidomos nga Gjermania, shtetet e tjera nuk kanë mbajtur qëndrim të ashpër ndaj Serbisë. Dhe një problem akoma më i madh është që qëndrimi i Ministrisë së Jashtme të Shqipërisë ishte që i kërkonte Serbisë hetime të thella ndaj agresionit, po kjo është qesharake. Është realisht që sharake, çfarë hetimi mund bëj Serbia të një sulmi që e ka bërë vetë. Dhe të gjitha këto, kur nuk i bëhet presion nga shtetet e bashkuara, ju e dini që Zoti Hill ka qenë në kufirin e Kosovës këto ditë, bashkë me ministrin Gjerman për të hetuar largimin e forca ushtarake, por vetëm të them diçka nga lufta e dytë botërore. E tillë ka qenë sepse agresorët, qoftë dhe Gjermanët, thoshin jo, ne nuk po i sulmojmë askënd. Në fakt, ata e kthyen gjithë kontinentin ashtu siç e kthyen. Dhe një ambasadorit e mashtron shumë kollaj për pjesën e infrastrukturës ushtarake, siç po ndodh në këtë rast. Prandaj me të drejtë Zoti Sfaiu shpall diçka që unë mendoj duhet të shkundi së pari qeverinë e Kosovës. Po ta shikonit me kujdes Zotin Kurti në deklaratat e para, ishte realisht i friksuar, i tromaksur. Pastaj kur pa që faktori ndërkombëtar, sidomos Shtetet e Bashkuara, NATO dhe Gjermania e kishin shumë seriozisht dhe u gjenden në krah, atëherë patëm retorik më të trimëruar, më ballafaquese me Serbinë. Dhe unë personalisht mendoj që Shqipëria në këtë rast, me që neve jemi tashmë në emisioni juaj po bëhet në territorin e Shqipërisë. Shqipëria duhet të jetë shumë e kujdesshme me Kosovën, po duhet të jetë dhe shumë largpamëse. Nuk na takon neve të flasim si vend i Bashkimit Evropian për Kosovën, sepse Kosova gjendet në udhkryq. Po vjen keq ta them, po gjendet në udhkryq. Dhe me atë që po ndodh në Ukrainë, unë besoj që kjo zgjidhja do jetë shumë e largët. Dhe ajo që ka ndodhur orët e fundit me përplasjen e Hamasit me Izraelin, kupton që po hapen fronte nga kudo në botë, nuk është çudi që tapet edhe pak më vonë edhe Tajvani ose diçka tjetër, thjesht për ta shpërqendruar këtë peshë ndaj Ukrainës edhe ndaj Rusisë. Prandaj Serbia po bën këto që po bën. Unë besoj që na presin momente as pak të lehta, dhe këtu kthehemi ka e fillimit që ndam me Neçmedinin. Tashi nuk duhet më ai nacionalizëm shterp, por shqiptarëve u duhet patriotizëm edhe shikimi realitetit në sy. Qartë. Zoti Andoni, Zoti Sfaiu, faleminderit. Kënaqësi biseda me ju. Të nderuar teleshikues, një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak.